non giurai, niente organizzatore te cubenditano del governatore e associato per Florida. Bon, bon. Çdo kanton I këtë evenimentë të gjallë. Faleminderit shumë që më lajtë të rast të kjo përshëndes dhe përshëndes të lëkishqyëtuesit e televizionit tuaj. Ky është një eveniment I rëndësishëm sepse sonte kremtojmë 65 vjetorin të themelimit të ANOS, pra organizatës kombëtare shqiptar-amerikane. Kemi caktuar Washingtonin si qendër, sepse është të kalla një domethënie të rëndësishme. Shkurtimisht lidhur me ANOS, kjo është një organizatë themeluar në vitin 1946, me parime për të vazhduar, domethënë, komunikimin me shqiptarët e Amerikës, për të ruajtur identitetin tonë kombëtar, por në vitet dhe dekadat e fundit jemi munduar që të sigurojmë edhe bursa shkollore për nxënësit shqiptar-amerikan të cilët vazhdojnë me studimet e larta nëpër universitete. Ka ndryshuar objektivi I kësaj shoqate në lidhje me hapjen, përfshirjen e një mase më të gjerë shqiptarësh? Po, do të thënë, cilat janë në masën ose masat organizative që keni marrë në këtë drejtim? Po tashi kjo si organizat që nga fillimi është munduhet të sjell të gjithë shqiptarët të Amerikës dhe të Kanadas. Në më thënë, faktualisht e I njëti qëllim bërton në lësot. Mirë po, kuptojt, njemi po mundohemi të asgjërojmë që kjo organizat të ketë pak, si themi, pak efekt edhe në shqiptarët, jashtë shtetëve të bashkuarët Amerikës, lidhe tona që kemi stabilizuar tani edhe me Shqipërinë dhe me Kosovën, mendoj që kanë filluar të marrim një drejtim më të gjërë në pikpamjen e ndihmës të studentëve të shqiptar, qofshin shqiptar amerikan, por edhe qofshin shqiptar që vijnë nga Shqipëria apo le Kosova për të studiuar në Shtetet Bashkuara. A ka personalitete të rëndësishme nga shteti shqiptar dhe nga Kosova për të marrë pjesë në këtë eveniment? Po, këtu kemi të ndurë ambasadorin e Kosovës me bashkëshortën, këtu kemi edhe përfaqësuesit e ambasadës shqiptare këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra kemi mjaft personalitete që vijnë në këto evenimente tona. Para 5 vitet kishim një rast të veçantë ku kremtuan 60 vjetorin e themelimit në Tiranë. Ishte një gjë mrekullueshme. Po, televizioni shqiptar të Amerikës. Absolutisht aty edhe qeveria shqiptare dhe shteti shqiptar na priti me një entuziazëm, por edhe populli I Tiranës, banorët na pritën me një entuziazëm të mrekullueshëm. Shikoj që në këtë datë kanë ardhur dhe artistë që vijnë nga Ulster. Por kam mësuar nga ju gjithashtu se ju keni qenë një nga krijuesit e bandës shqiptare në Michigan. Çfarë mund të na thoni për këtë? Unë kam qenë për sa I përket artit dhe muzikës, gjithëherë kam konsideruar si një aspekt thelbësor për ruajtjen e kulturës dhe traditave tona dhe identitetit tonë shqiptar. Në Detroit, orkestra e parë shqiptare që është themeluar ka qenë në vitin 1971 nga një grup I ullhequr nga e nderuara këngëtare Maria Dushaj, Mark Dedivanaj, Vasel Pepaj dhe Indjeri Gjergja Sinishtaj. Dy vjetë më vonë jam bashkëngjitur dhe unë në orkestrës dhe më lanë një detyrë për të drejtu orkestrën. Kuptohet, ajo orkestrë ka vazhduar dherë në vitin 1989, pra gati 20 vjetë. Kuptohet, edhe orkestrë është të mencipua me antarë të ri, mirë po ajo ka qënë, në me thanë, hapi parë I emancipimit të muzikës dhe të kulturës, të me thanë, të folklori shqiptarë në Detroit. Pas ta e kemi vazhdu edhe me organizimin e grupit valzuës që mori pjesë në 200 vjetorin e themelimit të Shtetit Bashkuar, dhe me thanë një gjamë malështore. Po, ka qenë tish një dëshirë për muzikën apo është një lëvizje brëndshme patriotike krimi këti grupi? Unë për muzikën gjithërë këm pas një pasion të veçantë, mirë po në këte aspekt, ishtë kishte pikrisht qëllimi kryesor ishte të përpiqemi që të kryojmë diçka shqiptare, sepse ishin influencën të ndryshme, ndollë të shpesherë që përshënë në dërdasme shqiptare mund të ndëgjojnë në një këngë jo shqiptare, dhe ne ajo në mërziste shumë, kështu që vendosëm të kryojmë grupin muzikor dhe që për ndasme shqiptare apo evenimente shqiptare të këndohet këtë këngë tonat të bukra, sepse edhe neve kemi këngët të bukra dhe më të bukra se fëqinët tanë. Pra ndaj, a ishte, dhe me thonë, qëllimi thelpsor dhe mendoj që ja rritëm ati qëllimit, sepse pas disa videve, jo vetëm që nuk mendohi të këndoj një këngë në gjuhën tjetër, po pjesa ma male e këngëve që këndoshin në përdasme dhe evenimente ishin këngë patriotike shqiptare që nga jugu dhe në veri. Dhe shatë pësja edhe diçka lidhur me situatën politike dhe gjëndjen aktuale sot në Maltëzi.
Besoj se ju jeni në korrent të situatave dhe ngjarjeve të çmuar ato. Për shqiptarët është me të vërtetë një gjendje shumë tragjike. Sepse edhe se Malizi pretendon të kanë se gjëja ka ndryshuar në të faj lloj sistemi demokratik, shënjestra kryesore asimilimit janë shqiptarët, sidomos shifrat e fundit të numrimit të popullsisë që sjellin popullsinë shqiptare në 4.9% një absurditet. Shqiptarët në realitet janë mbi 12% që jetojnë sot në Malinezi dhe po të marrën edhe në diasporën jemi mbi 20%. Mirë po kjo është duhet të më hapat e vazhdueshëm politikë të Malit të Zi që kanë për qëllim asimilimin e shqiptarëve, tjetërsimin e popullit shqiptar dhe fatkeqësisht e them, trishtim që në qoftë se kjo vazhdon mbrenda disa dekadave gjendja shqiptarëve të Malit të Zi do të jetë një gjendje kaluar, pra do të ngelet vetëm në kujtimet tona, vetëm në një faqe të shkurët e historisë, po de facto nuk do të ekzistojë komb shqiptar në atë vend. Po, janë shumë gjëra, aty kuptohet është edhe problemi i marrëdhënieve politike mes shqiptarëve, kanë 5-6-7 parti politike, domethënë një absurditet. Është edhe politika e vazhdueshme për shumë dekada të asimilimit të shqiptarëve, ku për shembull tjetërsimi i emrave. Një pjesë e shqiptarëve sot mbi emrin tyre përfundon me toponime slave, Viç. Dhe kjo është bërë me qëllim që përtëm çdo një person që e ka mbi emrin që përfundon me toponime slave, ai më njëherë vendoset në popullatën serbe. E kështu prandaj ulet edhe numri i popullatës shqiptare. Serbe, malazezët kanë krijuar edhe një komsi të re. Në fakt nuk e kanë krijuar ata, por kanë marrë nga jugoslavët, komsia muslimane. Ne dim se muslimanizmi është fe, nuk është komësimër, po këta e kanë krijuar me qëllim që njerëzit të regjistrojnë jo si shqiptar, por si musliman. Prandaj në Malin e Zi sot janë 3.9% musliman. Ju them sinqerisht që pjesa më e madhe janë shqiptar, mirë po kjo prapë është një politikë vetëm për të ulur numrin e shqiptarëve dhe politika e vazhdueshme asimilim të shqiptarëve. Mirat e zoti John, unë ju uroj urime sot për këtë ditë dhe këtë eveniment kaq të rëndësishëm të organizatës. Kalofshi një datë të mrekullueshme. Faleminderit shumë dhe dua të uroj edhe gocën tuaj që vjetin e kaluar e fitoi një konkurrencë shumë të rëndësishme, pra Miss Albania E&O, Bukuroshja, vajza më e bukur shqiptare në Amerikën e Shtetit Bashkuar, edhe ajo përfaqëson organizatën tonë për 3 vjet, e lësonte këtu me siguri do të bani edhe intervistë me gocën tuaj, apo jo? Prandaj urime, gocës urime dhe ju, ju faleminderit shumë. Urime dhe ju. Faleminderit.